është kua për rubrikën në pësë ndërruar shkuës dhe kuvendi i Kosovës në sel një seri moment është ka pasur për plasit të fort, a kemi të zhuar deputetën Dumoshi, ti thot një deputetit të vetëndosës ta mbyll gojen, pas taj kemi Kamishin që i thot një deputetit po të vetëndosës që të palohet. Diku për edhe shumë momente interesante, njëri prej deputetve bartë në telefonit i fotografinë e Bill Clintonit, për shembull, këto dhe momente të tjera, i shohim bashk në këtë material të përgatitur nga Arta Mustafa dhe Resuli Grisht. Të nderuar deputet, i nderuar i kryeministër, nuk mund ta kuptoj egon dhe personalitetin e kryeministrit për të kriju këtë situatë. Po kush duhet përgjigjet për këtë punë para kryeministrit? Po sinqerisht, edhe më thonë realitetin e botës që gati të matë. Ti nuk jep matë të tesh. Un kam përjetuar shkollën edhe në tenda, në gryken e Kixharekës. Po kështu, me këtë nënçmim. Raportoj ke, sindikatës, më falë, mbyllë gojën, mbyllë gojën, se unë po flasë, tani dilti. E po unë të ashtu mbyllë gojën, mjaftë mu, mbyllë gojën, se unë po flasë, tani dilti. Ti i di krejt gu, i bidishe krejt ka në mbështesë, e qka mbështesë, morema pa lepë qëto. Atëherë do duhet reflektante, qila është e vërteta? Paroja